Vesh këna orë me të gëzu pak. Me ta qelë derën. Ja s'këna me të harru, këna me orë dhe petë. Sa orë t'kish nevojë diçka, vesh ma cingërën. Jemi këtu në qytetin e Ferizajt në fshatin Komoglav. Këtu mbra pa me është një barak në cilin jeton një 80 vjeçari vetëm. Këna orë me vizitu edhe me befasu me diçka edhe të pakten me i bo shoqëri, sepse është i vetëm. Ju falenderoj përzemërsisht për gjithë kontributin edhe ndihmën që na japni çdo ditë. Tash po nisim i kadali edhe po shkojna. Hajde. Përshëndetje. A je mirë? Qështë? Qa po banë? Qa gjithë e në gjithë në gjumë. Po, a flajtë këja? Qështë po kalen? Shkenjë. Valaj, që e mirë. Te qështë? Kom për domin? Apo, këna dalë me të vizitu pak? Me këqyri qështë po jetën? A, shumë. A vetë e këto? E vetë. Apo? Qëtë për banë jetesën, a? A ki fëmija, a kina e kana? Ja, e kërë përënë. A jo? Ja. A se martu hec? A më e martu, unë që i kam ka zekëtë. A po? Që e zënë njërë, vahë. Zotë e më shëruftë. Që i grumë, ja. Sa vjetë të ki? Jo, të e zotë, ja. E jemë qashtu diçka, të fërë Skëndaraje, Prishtine. Sa vjetë të ki? 18. 18? Masha Allah, trujtë zotë. A pa përdur borë në a diçka? Më prasipi, në grumë. Po, a? A po mërë në i penzija, diçka? Po, në 100 euro. A po dalin? Po, me në hau, dhe. A po del me të vizitu dikusha, me të orë, me të bërë shështëria? Kërkusha? Kërkusha. Që që ki emnin? Bafte. Bafte? Po. E, këzafsh. Në të Prishtinës një atë për i dalë. Po, këtë kamë në mëllën e kina të Prishtinës, unë i Skëndërojt jam. Po. A mund është qitë letër me në qelë? Ta ka qukë dikush një letër? Letër. Qele, qele? Letër. E ki 350 euro dhërat i ki? Pej mërgjimtarëve ti kanë qukë? Letër, letër. Amin. A? A po e një mëna. A da me në qitë kanë i kafe, a? Me kohë në rësë në qëtës, në i sëpë. A jo, në i sëpë, anë. Anë, për hinë edhe për këshyrën, që është e ki gjendin këto? A për nalë të televizor, a mund është? Në kështë që mund e në të... Bismillah. Në ndërke... Në ndërke... Hajde. Hajde, kamerman. A ke mujtë drutë për dimër mi bo? Në ka përmë në hodja. Kusht ti ka pru? Hodja në kapë. Hodja? Po. A për ki fëtëfë të? Njeja. Jo, a? Të regëm... Për që a ki nevoj ma shumë ti? O, po gjojnë. Ha? Që e të më shko për asi, më bëm për brujt. Për brujt të për asen më bëm? Në thëmë bëm vjetë të aparatën. Na? A e konë spital qëtetit, apo? A të kanë lypore ata? Lypore se në lype në dhe këtë. Jo, a? Për një në shkoj me fara. Na? Në në sërinë. Zotë i trujt, zotë i do shëndet. I Prishtinë e të. Unë i Skëndërojt jam. I Skëndërojt. Po. Amen, në shodha këtëve. A dhe me aqë unë i selam mërgjimtarëve që ti kanë qëporet. Qa dhe mi thonë? Zotë i do shëndet. Se të të këshyri janë këtë ata. Nësë më konë gjoshët, dhe së këtë. Ka të zëmë qa ki nevuj. Ja. Se na përqëtaj në orë, me dhe vej qa ki nevuj. E këto kuri orë që të në që farë veni? Barok? Po, të kështë jo 5 vjetë. Që 5 vjetë? Po. A kështë ta ka pru këtë barokë? E këmë blejtë. E ke blejtë? Po. A po? Dhe pare tua? E pare një. Po, a? Po, në në shkupë, këmë në shkatë 35 vjetë. Aha. Këmë bosh kamionu atërë. Po. Së kam bosh, po. Se vebi i grusë në përse. A, në zotë të bashkë. Dhe kam i Dahmeti. A po dalin këtë ta ku i shia me të pona era, ju? Ja, për të mene, ja. A ju? Ja, ja. A po mund me dalë ti me bo në aktivitet? Ja, ja, në sënë tali. A veqë të mena, a? E shë të pikonë. Ja, e shë zënë një, një limësëllë që, hajë më bëjnë bukë. Që e shimë ka plëmë, ka plëmë për me. A? Që a rëllë gjallë të ka. Po, telefon a ki? Po. A gëtojnë a me talon në numër telefonit, sa është kishë nevoj për diçka me në thirë? Këtë që t'ashtë e morë numin. Qesër
Po, a na ba halal neve? Halal e kur. Se ta preshëm gjumin? Jo, mërë ba gjumin. Po, në gjumin shëmë? Qipë një, i pasha një njërë. Po, që ta? Po. Zotë të dhoshë ndetë? E, a na ba halal? Që shërë më pasirë. Se po e cëtë nga ka dole? Që e i. Dija. Sa t'ja ushë. Apo ki ushime me bli, apo ki? Po. Po, kam bli një që të këti. Këti dhe të rajnë dhe mësus. Aja është e martë në. Po. Kare pjohën që anë. Anë. Po e cëtë nga ka dole? A di të nga ba halal? Di të nga njëre ka dole. Hadë për qofin nja, që? Zotë të dhoshë ndetë. Kale mirë. E, zotë të trujtë. Eliminirës. E, eqë më skoj. Se, veç këna orë me të gëzu pak. Eliminirës. Me ta qelë dherën. Eliminirës, veç një dhe një orë. E, s'këna me të harru, këna me orë dhe petë. I hitë, të i të keni bërë. Ha? Të i të keni bërë më alo. Po, të rijena, po. A i martun po. Po, kjo është i martunë në alo. Allah. Unë jam në kërkem alo. Hajde bas, na ba halal. Hajde, zëmë e mirë. Ditën e mirë. Falë u shimë mirë. Banjo, aki? Që të dhëmë. Që të ja? Që në umin temë, që të e ki? Edo në mura në umin tanë? E, falë në. Sartë kishë nevojë diçka? Vesë ma cingërën. Ta të komunës, apo vinë erë? U ke, u zëmë i ka punësën. Në të komunës? Ja, ja e komunë. Jo, a? Ja. Zotë të trujtë. A dhe qafën erë të. Zotë trujt. Në dëshnitë një. Amen. Zotë trujt. Kalem mirë, sabër me bo. Hajde bat. Hajde. Të përshëndesëm shumë. Shumë, në të mija.